Mbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, ndër të tjera në këtë edicion informativ do ndiqni me pranga në duar ish zëvendës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj, ka hyrë në kuvend për të pyetur mbi çështjen e sterilizimit. Në komisionin hetimor për këtë çështje ish zyrtari është shprehur se nuk ka patur djeni për shkelje të mundshme ligjore. Gjykata e apelit do të vendosë në datën 26 shtator për çështjen Babale, i dënuar nga gjykata e shkallës së parë Ervin Saliani deklaron se nuk duhet të ketë asnjë vendim tjetër veç pafajësisë për të. Saliani u dënua me 1 vit heqje lirie me akuzën e kallëzimit të rrem. Dy dikasterët e qeverisë po testojnë idenë e ushqimit falas në përshkolla. Ministria e Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë studiojnë skemën e shpërndarjes. Dietologët apel për kujdes me cilësinë e ushqimit. Këto edhe shumë informacione të tjera, më njëherë pas siklës. Kjo është revista televizive, unë jam Blerta Tafani, nisim tani më gjërësisht. Me pranga në duar ishë zëvëndës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj ka hyrë në ambientet e kuvendit për të dëshmuar për para deputetve të Komisionit Hetimor për Sterilizimin. Riepaj ka mohuar të ketë patur djeni për memon e ishë drejtoreshës së QSUT-së, Ogerta Manastirliu, dërguar ministrit Beqaj, ku shprehte shqetësimin për mos vënje në punë të repartit të autoklavave. Komisioni Hetimor për Shërbimet Publike të Sterilizimit dhe të Check-upit në Shëndetësi ka vijuar seancën dëgjimore me ish zëvendës ministrin e Shëndetësisë Klodian Riepaj. Me pranga në duar, Riepaj ka hyrë në ambientet e kuvendit në cilësinë e dëshmitarit pas lejes së dhënë nga prokuroria e posaçme për të dëshmuar në Komisionin e Shëndetësisë. I pyetur nga kryetari e këtij komisioni se ai ishte në dieni për shkresën që ish drejtoresha e QSUT-së i ka dërguar ministrit asaj kohe, ku ngrinte shqetësimi për mosvënien në punë të repartit të autoklavave, Riepaj ka hequr përgjegjësinë nga vetja duke deklaruar se nuk ka qenë në dieni të kësaj memoje. Unë nuk jam në dieni të gjithë master planit. Unë jam në dieni të projektit që kishte Top Consult për repartin qendror sterilizimit, cilin e kam marrë. Në lidhje me memon që më ju më thoni, unë nuk e kam parë në atë kohë, e kam parë më vonë, për shkak të proceseve që kanë ndodhur, por që kjo nuk shkon ndesh me asnjë gjë që është bërë. Përsa i përket mos përputhjes së tabelave të kostove financiare, ish zëvendës ministri sqaroi se dokumenti bazë është ai që është dorëzuar në prokurimet publike. Në përpjekje, komisioni për të arritur një balans ndërmjet elementëve të ndryshëm të këtij projekti, ka hartuar disa pasyra financiare dhe nëse shikoni këtë që sa po pash, numri 37.000 aty është lapsus, nuk është 37.000, numri i cili është numri që ne jemi referuar për të ndërtuar këtë program, është 50.000 ndërhyrje. Në cilësinë e dëshmitarit për sqaruar rrethana të ndryshme që lidhen me çështjen, komisioni ka thirrur edhe Marcela Serianin dhe Petro Mersinin. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani u paraqit në gjykatën e apelit ku po përballet me akuzën e kallëzimit të rrem për çështjen Babale. Shkalla e parë ka dënuar atë me 1 vit burg, por ligjvënësi kërkon pafajësi. Seanca në apel u karakterizua me debate me spalve, ndërsa trupi gjykues caktoi 26 shtatorin për dhënien e vendimit përfundimtar. Ishte ora 9:35 minuta kur deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani u paraqit në një diset e gjykatës së apelit, aty ku po përballet me drejtësin për çështjen Babale. Bashkë me Saliani ishin edhe disa kolegë të tij të opozitës, të cilët u futën brenda sallës së gjyqit në orën 10:10 minuta. Në një seancë e cila u karakterizua nga debate me trupi gjykues dhe avokatëve, apo vetë Salianit me prokurorin ose gjykatësen, organi akuzës kërkoi rikonfirmimin e vendimit të shkallës së parë për dënimin me 1 vit burg të ligjvënës si demokrat, ndërsa avokatët kërkuan pafajësi. Trupi gjykues caktoi datën 26 shtator në orën 13 për seancën e dhënjes së vendimit përfundimtar, nëse Saliani do të dënohet apo të shpallet i pafajshëm. Në dalje nga salla e gjyqit, seancë që zgjati për më shumë se 4 orë, Saliani tha se do t'i drejtohet strukturës së posaçme antikorrupsion për dosjen Babale, gjyqtarin Fatmir Xhafën dhe të tjerët. Ne do të depozitojmë në SPAK jo vetëm këtë kallëzim për këtë çështje, do të depozitojmë për gjyqtarin e kësaj çështje, do të depozitojmë për Fatmir Xhafën, i cili është subjekti ligjit antimafia, për shkak se vllai i vet është i dënuar për trafik droge dhe nuk po hetohet pasuria e tij, kërkohet që t'i mbyllet goja funksionarëve të opozitës për shkak denoncimit. Cili është krimi që kanë bërë? Nëse dikush thotë që po kalon në rrugë dhe të dënojnë,
bujrum, po unë po them këtë, këtu do jemi, është e gjatë dhe do të merrem, do t'i demontoj në çdo lloj forme. Vendimet e gjykatave komentohen, sepse dhe ato i nështrohen kritikës publike si çdo institucion tjetër, por vendimet e gjykatave nuk janë në qeftë askujt për të zbatuar apo jo. Ato do të zbatohen. Gjykata e Tiranës në 10 të vitit 2019 e shpalli fajtor deputetin Saljani. Ushqime e falas në shkolla duket se vitin e ardhshëm do të bëhet konkret në disa prej tyre përmes një projekti pilot. Dy ministri, ajo e Shëndetësisë dhe Arsimit, kanë përfunduar studimin e fizibilitetit për këtë proces, i cili ka marrë në konsiderat edhe një anketim që është bërë në radhët e prindërve, fëmijëve dhe nxënësve. Shpërndarja e ushqimit falas në shkolla do të konkretizohet vitin e ardhshëm si projekt pilot në disa shkolla të kryeqytetit. Ministri i Arsimit dhe ajo e Shëndetësisë kanë përfunduar studimin e fizibilitetit në përshkolla, ku kanë parë mundësitë ndërhyrjes për të ofruar ushqim. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar, zbulon se cilat janë skemat që po diskutohen për të menaxhuar këtë proces. Janë vlerësuar skema në drejtim të mirë koordinimi dhe menaxhimit të ushqimit në shkolla përsa i përket një opcioni të mundshëm të prezencës së mençës, përsa i përket një mundësie të mundshëm një skeme tjetër të vendosjes së aparateve apo të makinerive të cilët gjenerojnë apo japin ushqim të sigurt dhe sipas gjithë rekomandimeve dietologjike sipas grup moshave të caktuara. Por një alternativë tjetër është edhe prurja e ushqimit nga jashtë çdo ditë. Ndërkohë është gjykuar edhe në përshtatjen e ambienteve të caktuara në drejtim të një prurje ushqimi katering. Pra, janë gjykuar dhe po gjykohen disa skema vlerësimi dhe sigurisht në konkluzionin edhe në konkludimin e një vlerësimi përfundimtar të këtij studimi të fizibilitetit, sigurisht do të vlerësohen dhe hapat e tjerë, qofshin to ligjor, për të marrë një ushqim të sigurt edhe në ambientet e shkollës. Studimi i fizibilitetit ka marrë në konsiderat edhe një anketim që është bërë tek prindrit, mësuesit dhe fëmijët me qëllim marrje në konsiderat të parë të asaj skeme ushqimore që konvergon nga të gjitha qëndrimet e përbashkëta. E ndërsa zhvillohen diskutimet për projektin për shpërndarjen e ushqimit falas në shkolla, aktualisht nxënësit vijnë të marrin ushqime nga shtëpitë. Në një vëzhgim të realizuar nga Radio Televizioni Shqiptar, nxënës dhe prindër kanë dhënë mendime të ndryshme mbi idenë e ushqimit falas. Dietologët bëjnë apel për cilësinë e këtyre ushqimeve. Ky mesazh që mësuesja e klasës së 5 u dërgon prindërve tërheq vëmendjen lidhur me produktet e pashëndetshme që u japin si vaktme vetë fëmijëve të tyre. Nga vëzhgimi i bërë nga Radio Televizioni Shqiptar, prindrit e pyetur shfaqin qëndrime të ndryshme. Kryesisht fruta, më thënë drejtën. Po normal që ja, se goca është e vogël. Edhe patatina, një fet buke që mund ta kërkojmë me çoko krem. Ndonjë gjë të thatë, ndonjë tost, ndonjë gjë të vogël, sa për ta pasur, për të ardhur me qef në klasë të parë. Ushqimin po, ja japim me vete, me prashuta, me gjatë bebe, me frut, ujë me vete. Disa nga prindrit përqafojnë projektin ushqimi shëndetshëm në shkolla, për pilotimin në disa bashki të vendit. Nëse do ishin kontrolluara, patjetër që do isha për këtë pjesë. Është një gjë e keqe shumë mirë, se ka dhe njerëz që mund të japin dot fëmijës me vete. Edhe kalamat vinin më me qef, edhe ne ishim pak më të lirë shumë dakord inshallah bëhet. Dietologët këshillojnë një listë me ushqime të shëndetshme. Banani është një frut shumë i mirë sepse të mban dhe të mban gjatë rim tek sanduiçet që mund bëhen në shtëpi me bukë integrale. Duhet të vendosen ushqime që nuk prishen shpejt. Pra, ushqime që rezistojnë të paktën 2 orë janë djathi stacionuar. Mund të jetë një flet sallat jeshile, pak avokado, një vezë zierë. Fruta mund të marrin pak arra, vaj ulliri do ishte akoma më mirë, salc kosi, të hiqin dorë nga nën produktet e mishit të përpunuar. Duke dashur të plotësojnë tekat fëmijëve, prindrit shpeshherë bëjnë zgjedhjet gabuara që ndikojnë jo mirë në shëndetin e fëmijëve në të ardhmen. Studentët që nuk arritën të regjistrohen në raundin e parë do të kenë 2 ditë fat për të bërë pjesë e jetës universitare. Afro 4000 maturant, të cilët mbeten jashtë universiteteve në datat 20 dhe 21, do të kenë mundësinë e dytë për të plotësuar dëshirën e tyre. Kur kanë mbetur edhe 18 ditë nga nisja e vitit të ri akademik, ka nisur tashmë raundi i dytë i regjistrimeve në universitete nga data 19 për të vijuar deri me 21 shtator. Të gjithë kandidatët që zgjedhin institucionet e arsimit të lartë në vend kanë 3 ditë kohë për të kryer procedurat e regjistrimit për programet e studimit, ku ka ende kuota të lira pas raundit të parë. Gjatë raundit të parë u regjistruan afro 85% e maturantëve,
Tashmë janë rreth 4000, të cilët pritet që nënshtrohen në raundit të dytë. Sipas të dhënave nga Rrjeti Akademik Shqiptar, degët që janë ezauruar 100% në Tiranë janë mjekësia përgjithshme, stomatologjia dhe farmacia. Ndërsa degët e infermierisë në Universitetin e Durrësit janë drejt plotësimit në masë 100%, degët cila në Universitetin e Shkodrës i ka plotësuar të gjitha kuotat. Fakulteti i Arkitekturës nuk ka më asnjë vend të mbetur bosh, ndërsa shumë pranë ezaurimit është edhe dega informatikës, e cila ka plotësuar 99% të kuotave të saj. Pas përfundimit të raundit të dytë me 26 shtator, do të jenë shpallur fituesit, të cilët kanë të drejtë të regjistrohen deri në 7 tetor, datë kur nisë edhe viti i ri akademik. Nëse do të ketë të penduar për fakultetin ku janë regjistruar, mundësia e fundit e çregjistrimit do të jetë nga data 8 deri në 9 tetor dhe një fazë e lirë do të hapet nga data 10 deri në 25 tetor për të gjithë fakultetet ku kanë mbetur kuota të paplotësuara. Këtë vit programet dyvjeçare kanë fituar e përsi krahasuar me një vit më parë gjatë fazës së aplikimeve, ku janë regjistruar edhe maturantët me mesatarën 6.5. Arsimi profesional po tërheq çdo vit gjithnjë më shumë nxënës si një mundësi reale për punësim në një treg pune që kërkon punonjës të kualifikuar vazhdimisht. Kryeministri Rama, i shoqëruar nga Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxhe edhe Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Masniku ishin në Elbasan në shkollën profesionale të qytetit, ku aktualisht studiojnë plot 1400 nxënës. Është rritur me 8% numri nxënësve që studiojnë në shkollën profesionale të qytetit të Elbasanit, ku vërehet gjithashtu edhe një rritje numri të vajzave, kjo e nxitur edhe nga bursat që ofron qeveria. Brenda pranverës së vitit të ardhshëm, shkollës profesionale do t'i shtohen edhe dy konvikte për djem dhe vajza, të cilat pritet të rrisin kapacitetet duke shëndruar këtë institucion arsimor në një qendër rajonale. Lajmi mirë është që po thyhet mentaliteti që arsimi profesional është kategori e dytë tani, e kanë kuptuar dhe pagat janë rritë, edhe nevoja për punonjës kualifikuar është për alarmante. Gjithatë që hynë sot në arsimi profesional kanë sigurt që sa po mbarojnë do gjejnë punë. Ndërkohë janë rreth 300 biznese që bashkëpunojnë me shkollën duke ofruar praktika mësimore për të gjithë nxënësit. Duhemi mësues edhe për t'ju mësuar këtyre nxënësve që ata në tregun e punës të kontraktojnë plotësisht pagën e tyre, të mos bien prej asnjë lloj informaliteti apo abuzimi me pagën, sepse kemi shumë nevojë për kontribute reale të pagës cilësore që ata do marrin, por kontributet vërteta. Shkolla ofron një larmishmëri programesh që i përgjigjen nevojave të tregut të punës si hoteleri, turizëm, ekonomi, biznes, tekstil, konfeksione, mekanik, elektroteknik dhe të tjera. Ministria e Bujqësisë do të subvencionojë në masën 50% sektor si blegtoria, peshkimi dhe serat. Sipas drejtorit për bujqësinë në këtë dikaster, 30% e grantit të vënë në dispozicion mund të disbursohet direkt me firmosjen e kontratës. Nga një tetori nis aplikimi i skemës së re kombëtare hartuar nga Ministria e Bujqësisë, e cila ka në fokus mbështetjen e investimeve në infrastrukturë në sektor potencial të bujqësisë dhe blegtorisë, si dhe akuakulturës. Kjo skem ka në total një fond për 1.5 miliard lekësh të disponueshme për 2 vite. Irfan Tareli, drejtori për bujqësinë dhe zhvillimin rural në Ministri, shpjegon edhe fushat që mund të jenë përfituese. Kanë të bëjnë së pari me rritjen e sipërfaqes së serave diellore, mbështetja për ndërtimin e stallave për blegtorin, por edhe për stabilimentet e shpendve. Gjithashtu një mas tjetër e rëndësishme është mekanizimi, parashikohet edhe mbështetja për rrjet antibreshësh. Tareli bën me dije se 30% e grantit mund të jepet direkt me firmosjen e kontratës. Për akuakulturën, parashikohet mbështetje për koshat e rritjes peshkut, për serat, për 1 hektar sera, vlera e grantit është derin 15 milion lekë. Rritat antibresh është 1.5 milion lek, për stallat 15 milion lek për subjekt, edhe për mekanizimin rreth 5 milion lek për subjekt. Nga kjo skem mund të profitojnë edhe individet fermer, por edhe bashkimet e shoqërive. Përfitues të mundshëm nga këto grande mund të jetë fermer individual, padyshim. Mund të aplikojnë edhe çdo person tjetër fizik dhe juridik, përfshirë në këtë rast edhe shoqërit e bashkëpunimit bujqësor. Për mes kësaj skeme të re kombëtare do të financohet 50% e investimit, e vërtetuar kjo nga faturat tatimore.
Fermerët e fshatit Suh në Libohov kanë rritur sipërfaqet bujqësore, prodhimi i frutave dhe perimeve këtë vit po mbulon edhe tregun gjirokastrit. Konsumatorët në këtë qarr kanë rritur interesin për produktet bio të frutave dhe zarzavateve. Për prodhimet e zonave rurale, kryesisht të frutave dhe perimeve që kultivojnë banorët, ka kërkesa të larta. Në fshatin Su në Libohov, banorët vazhdojnë traditën e kultivimit të perimeve, frutave, të stinës, vreshtave e të tjerë. Për t'imbjell dhe për të marrë një prodhim të kënaqshëm, do shumë për kujdesje pohojnë ata, të cilët thonë se për to nuk përdorin fare kimikate për t'imbajtur bio. Po imbjellim. Me domate, me speca, me patxane, me nga të tëra, barbunja të tëra. Sa pun duan këto që të mjerë? E po duan, pun duan. Tani ne këtu në fshat zakonisht përdorim domaten, specën, patxanën, barbunjën, plus vreshtarit, hardit. Ata thonë se prodhimi që marrin nga to është i kënaqshëm, dhe se përshkak se janë produkte bio të fshatit, ka kërkesat të larta. Me gjitha të shprejnë edhe një shqetësim, i cili është transporti deri në qytet, që shpesh bëhet i pamundur dhe i vështirëson në shitjen e tyre. Si s'ka kërkesa, kush nuk i do gjërat e fshatit? Gjërat e fshatit pa i latë, shpa gjë, i duan. Kërkesa masë janë të shumëta, po nuk i transportojmë dotë. Për produktet bio të fshatrave, kërkesat e larta tashmë ka edhe nga turistët që vizitojnë këto zona rurale. Ata shijojnë këto prodhime të fshatrave në përbujtinat që qëndrojnë. Shkodra do të ketë edhe më shumë hapësira për përdoruesit e bicikletave. Qyteti i mirë njohur për këtë tradit lëvizje, pritet të ketë edhe më shumë mjete pas rritjes së numrit korsive. Java Europiane e Mobilitetit në Shkodër është shënuar me një sër aktivitetesh të dedikuara promovimit të përdorimit të bicikletave, një traditë rënjosur në këtë qytet. Në këto aktivitete kanë marrë pjesë nxënës të shkollave 9 vjeçare dhe të mesme. Të rinjt janë mirëpritur në sheshin parabashkisë Shkodër nga kryetari Benet Beci, i cili njoftoi se pas përfundimit të 12 kilometrave kursive të dedikuara për bicikleta, Shkodrës do t'i shtohen edhe më shumë hapësira të tjera për përdoruesit e bicikletave. Është një prioritet i bashkisë investimet e bicikletave, deri tani kemi bërë 12 kilometra rrugë bicikletash dhe në të gjithë strukturat e reja dhe investimet e reja bicikleta do të jetë prioritet. Akset e rrugëve me bicikletë janë prioritet. Është një energji e arzakonshme e rinis për bicikletat. Ne po mundohemi të krijojmë kushte që Shkodra të jetë qyteti bicikletave siç e ka traditën. Përveç aktivitetit të sotëm, të dielën do zhvillohet një sër aktivitetesh në kuadër të ditës botërore pa makina, ku për një kohë do të ndalohet lëvizja automjeteve në segmentin rrugor, sheshi Demokracia, sheshi Nën Tereza, rreth rrotullimi bulevardit Skënderbeu. Një ditë pas drekës së liderëve të Ballkanit Perëndimor, kryeministri i Kosovës Albin Kurti kritikoi perëndimin se po përkëdhel Serbinë për shkak të frikës se Beogradi mund të destabilizojë rajonin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kritikoi këtë të premte shtetet perëndimore se po tregohen shumë toleruese ndaj Serbisë për shkak të frikës dhe shqetësimeve të tyre për destabilizim të Kosovës dhe rajonin nga Beogradi. Mendoj se përkthjellja e Serbisë nga perëndimi gjatë dy viteve e gjysmë prej se ka nisur agresioni rus në Ukrainë nuk po shpaguhet, prandaj dikush duhet të thotë mjaft, tha Kurti në një intervistë për agjencinë e lajmeve Reuters. Ai po ashtu lëshoi kritika ndaj BE për mos reagim ndaj shkeljeve që ka bërë Serbia kohët e fundit. Brukseli duhet të luajë rolin e gjyqtarit që i bie bilbilit kurdoherë që ka shkelje të marrëveshjes, tha Kurti, duke ju referuar marrëveshjes bazë që Kosova dhe Serbia e arritën në ndërmjetësimin e BE-s në fillim të vitit 2023 për normalizimin e marrëdhënieve. Çfarë kemi parë këto dy vjet është se Brukseli nuk ka reaguar kur Beogradi ka shkelur marrëveshjen. Ne duam që Brukseli të bëjë trysni Serbisë, ta respektojë marrëveshjen dhe ta angazhojë me vullnet të mirë dhe në mënyrë konstruktive në zbatimin e plot të saj, është shprehur kryeministri i Kosovës. Kurti ka folur gjithashtu edhe për urën mbi lumin ibër, për të cilën ai tha se Serbia dëshiron ta mbajë të mbyllur, pasi dëshiron të mbajë gjallë ëndrrën për ndarjen e Kosovës dhe ajo urë të shërbejë si kufiri ndarës. Komisioni Europian do t'ia ndajë Ukrainës një huatë të re në vlerën deri në 39 miliard dollar, njoftoi kështu presidentja e Komisionit Ursula von der Leyen gjatë një vizite në Kiev këtë të premte.
Bashkimi Europian do të ndajë një kredi prej 39 miliard eurosh për të mbështetur ekonominë dhe ushtrinë ukrainase, ndërsa vendi po lufton për të rezistuar një ofensive të ri për të ri ruse, që ka dëmtuar rënd sistemet energjetike dhe që po përparon në lindje të vendit. Lajmin e bëri të ditur nga Kievi vetë presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, e cila e cilësoi këtë huaz një kontribut tjetër të madh të BE-s për rimëkëmbjen e Ukrainës. Bashkimi Europian është këtu për t'ju ndihmuar në sfidën për sigurimin e energjisë elektrike, për t'i mbajtur njerëzit tuaj ngrohtë pasi dimri është afër dhe për të mbajtur ekonominë tuaj në këmbë ndërsa luftoni për mbijetesë, tha ajo gjatë konferencës për shtyp me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, ndërsa ky i fundi tha se plani përfitori i vendit të tij në luftën kundër Rusisë varet nga vendimet e shpejta që aliatët duhet i marrin këtë vit. Huaja është pjesë e një plani të gjerë të grupit të 7 vendeve më të industrializuara për grumbullimin e të ardhurave për të mbështetur Kievin, duke përdorur mjetet nga asetet e ngrira financiare të Rusisë që kapin vlerën e 300 miliard dollarëve. Izraeli e kreu sulme ajrore në Libanin Jugor, duke thënë se avionet e tij luftarak goditën më shumë se 100 raketë hedhës të Hezbollahut dhe objektiva të tjera terroriste. Sipas ushtrisë izraelite, këto mjete po përgatiteshin për të goditur vendin e tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca dhe Britania bëjnë thirrje për zgjidhje diplomatike urgjente. Agjencia e lajmeve shtetërore në Liban tha se Izraeli kreu të paktën 52 sulme në jug të vendit, ndërsa vetë Beiruti nisi sulme në objektet ushtarake në Izraelin Verior. Ushtria izraelite tha se avion luftarak goditën më shumë se 100 raketa hedhës të Hezbollahut dhe objektiva të tjera terroriste, duke theksuar se raketat po përgatiteshin të godisin vendin e tyre. Më herët, udhëheqësi i Hezbollahut Hasan Nasrallah tha se shpërthimet vdekjeprurse në Liban ka përcenin të gjitha vijat e kuqe. Armiku doli për të çdo kontrolli, ligji dhe morali, tha ai, duke shtuar se sulmet mund të konsiderohen si krime lufte ose shpallje lufte. Izraeli nuk ka pranuar se qëndron pas sulmeve që përfshin të gjithë Libanin në fillim të javës. Pajisjet elektronike të komunikimit dhe radiomarrëse të anëtarëve të Hezbollahut shpërthyen në mënyrë të koordinuar në të gjithë vendin, duke vrarë 37 persona dhe plagosur mbi 3000 të tjerë. Shtëpia e Bardhë tha se një zgjidhje diplomatike ishte e arritshme dhe urgjente. SBA druhet dhe është shqetësuar për një përshkallëzim të mundshëm të konfliktit, tha një zëdhënës e shtëpisë së Bardhë. Po ashtu edhe Britania bëri thirrje për një arpushim të menjëhershëm mes Izraelit dhe Hezbollahut. Askush nuk ka interes për përshkallëzim të situatës, tha presidenti francez Emmanuel Macron. Misioni libanez në OKB i tha Këshillit të Sigurimit se Izraeli ishte përgjegjës për shpërthimin e pajisjeve nëpërmjet mesazheve elektronike dhe eksplozivëve të vendosur në to, përpara se këto mjete të arrinin në Liban. Ndërkohë, Këshilli i Sigurimit i OKB-s pritet të diskutojë sot lidhur me këtë çështje. Festivali ndërkombëtar i kërcimit në Tiranë çel si parin e tij në 20 dhe 21 shtator me veprën e liçenit të mjellmave, e cila vjen e rikonceptuar nga koreografi i mirënjohur Angelin Prelocaj, duke vendosur historinë e princeshës së mjellmave në qendër të problematikave të kohës sonë. Festivali ndërkombëtar i kërcimit në Tiranë rikthehet në edicionin e tij të tretë me historinë magjike të liçenit të mjellmave, por e rikonceptuar me vizionin modern të koreografit të mirënjohur shqiptar Angelin Prelliocaj. Duke i qëndruar besnik veprës origjinale, Prelliocaj me krijimtarinë dhe pasurinë e gjuhës së tij koreografike që mbar, e vendos historinë e princeshës së mjellmave në qendër të problematikave të kohës sonë. Në kontekst jam shumë emocionuar që po bëhet ky festival i tretë i artit kontemporan, sepse i pari për mua ka qenë si një lloj prove. I dytë u zhvillua më së miri, por të tretin e konsideroj si emblemën e festivalit ndërkombëtar të kërcimit, që do jetë diçka shumë e rëndësishme për të ardhmen e artit shqiptar. Mund se bazat janë të njëjta me versioni klasik të liçenit të mjellmave, por tani çdo gjë më vjen kontemporane, më e zhvilluar. Pjesë rëndësishme e këtij festivali ndërkombëtar të kërcimit është edhe prezenca e artistëve dhe koreografëve nga e gjithë bota, të cilët do të kenë edhe shkëmbime eksperiencash me artistët shqiptar të sferës së kërcimit. Si vjet i kam dhënë shtys shumë artistëve shqiptar, koreografëve shqiptar, të fushave të ndryshme që të bëhen në këtë edicion të tretë të festivalit të kërcimit. Kur erdha këtu mendova se arti shqiptar e meriton të zbuloj artin kontemporan jashtë mureve të Shqipërisë, por tani që testova mendoj se artistët e të gjithë botës meritojnë të vinë këtu në Shqipëri, sepse është vendi i duhur. Festivali ndërkombëtar i kërcimit në Tiranë, i cili sjell premierën në datat 20 dhe 21 shtator, është një mundësi e shkëlqyer
pëlqyer për të shijuar kreativitetin dhe frymëzimin me anë të gjuhës së trupit që do të sjellin artistët për 2 net radhasin në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit. Un Fore i Bahu është shfaqja nga autori gjerman Tancred d'Ors dhe shkruar në vitin 1986, e cila u shfaq për publikun artdashës në Teatrin Eksperimental. Regjizori Stefan Çapaliku në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar shpreh se kjo vepër, e cila vjen deri në ditët tona, mbetet ende aktuale. Vepra Un Fore i Bahu u shfaq për publikun artdashës në Teatrin Kombëtar Eksperimental. Me regji të Stefan Çapalikut, vepra nga autori gjerman Tancred d'Ors, u e shkruar në vitet 1986, trajton dramën e një regjizori teatri, i cili ka organizuar një audicion, në të cilin paraqitet edhe Fore i Bahu, një aktor i dikurshëm i cili prej kohësh nuk është i pranishëm në skenë, por kësaj radhe ati i duhet të flasë me një asistent të ri, që nuk ka dëgjuar kur për një Fore i Bahu, ka ish mjafton që të plasë një luftë e egër. Shfaqja është titullohet Un Fore i Bahu, është një tekst i shkruar në fundin e viteve 80 nga Tancred d'Ors. Tancred d'Ors ishte një prej dramaturgëve më të rëndësishëm bashkohor gjerman, po jo vetëm gjerman. Publiku shqiptar e ka njoftë Tancred d'Ors herët, mendoj. Dhe më tha, në vitin 95, këtu në Teatrin tonë kombëtar, zhvën një vepër e tia, me titullin Fernando Krafi më ka shkruar letër. Kjo vepër e shkruar vite më parë, regjizori thotë se mbetet aktuale edhe në kohët e sotme. Debatohet për rolin e teatrit në kohën tonë, për njerëzit të cilët e kanë praktisë teatrin, apo ja kanë ndryruar funksionin teatrit, apo rolin teatrit. E konsiderojnë teatrin si një vend ku vihet për të zgërdhi dhe jo për të zanë mend. Shfaqja do të vijoj për publikun edhe në datat 20, 21 dhe 22 shtator. Derbi është ndeshja që nuk duhet humbur asnjëherë, gjithnjë jemi pritur me rivalitete dhe emocione. Shohim bashkë se si vinë këto dy rival historik në syrin e gazetarit sportiv Fatmir Mneri. Derbi 174 mes Partizanit dhe Tiranës është i pari për sezonin 2024-2025. Rivalitetin në ndeshjet të tilla nuk ka munguar asnjëherë, edhe pse skuadrat nuk kanë qenë në të njëjtin nivel, përsa i përket sezoneve të ndryshme. Fatmir Mneri është një nga gazetarët sportiv që ka përjetuar shumë ndeshje mes dy rivalve historik, si i sheh ai skuadrat në këtë prag përballje. Derbi nuk është pa them një gjë të re përsërisë që nuk varet as nga pozicionit skuadrave, as nga gjendja respektive të tyre në momentet caktuara. Gjithmonë ndjell kërcëri, sjell emocion edhe kur niveli i lojës mund mos jetë ai i duhur. Një Tiranë më duket pak më kompakte se sa tek Partizani, ku Veselinovic më sa duket po vjen të kërkoj qoftë në rreshtimin e skuadrës, qoftë edhe në mënyrën e lojës, pse edhe në elementet përbërës. Ndërsa tek Tirana shkomi më duket pak më i qartë, pavarësisht se skuadra për mua ende nuk ka forcën e duhur goditse. Cili është derbi që Mneri do të veçonte nga ata të cilët ka qenë prezant? Derbi në përjashtimin e Tiranës mes viteve 60. Jenë fëmi, po e mbajmë mëndë si sot atë ndeshje. Sigurisht një nuk morën verset që ndodhi, vedhëm se u goditën pas kur përjashtu Tiranë. Kemi mbritur në mbyllje të këtij edicion informativ, unë ju falenderoj që ndani me ne kohën tuaj, bashkë natën e mirë.